Përshëndetje, ja ku dëgjohemi sërish në këtë transmetim maraton të World Vision për të ndihmuar çdo familje të përballojë situata të vështira, siç është situata e tanishme e COVID-19, por jo vetëm. Unë jam Vasilika Bargjo dhe bashkë me mua psikoterapistja dhe psikologja klinike Anila Selsterova. Përshëndetje Anila. Përshëndetje Vasilika. Doja ta nisja me një pyetje shumë të thjeshtë, nga eksperienca juaj gjatë këtyre ditëve. Cila është ajo tema që ke pikasur dhe që kemi të gjithë nevojë për ta dëgjuar? Në fakt, kjo periudhë ka qenë e ngarkuar dhe e rënduar emocionalisht me lëndimet, frikrat, pasiguritë, konfliktet që prindrit hasin, qoftë në perspektivën si prindër, qoftë nga pikpamja tërësisht njerëzore. Kështu që unë doja që këtë takim ne ta mbanim kryesisht për prindrit dhe për sfidat, luftrat, konfliktet dhe lodhjet që ata po përballen këto kohë. Një prind më shkruante që e ka të pamundur të punojë edhe nga shtëpia në këto momente, për shembull, sepse ka punën e tillë që nuk bëhet dot online, por duhet të jetë aty, fizikisht aty. Dhe ishte duke vuajtur për shkak se të qenit të papunë ishte një gjë që ishte përpjekur ta shmangte gjatë gjithë jetës, sepse kjo i sillte një parahati shumë të madhe emocionale. Rritur në një kulturë ku na është kërkuar gjithmonë të mësojmë, të punojmë, që të bëhemi dikushi në jetë. Dhe ky termi dikushi në jetë i referoi kryesisht një profesioni që të ishte i admiruar në terma social. Ka bërë që të gjithë ne ndoshta të përpiqemi maksimalisht që të pozicionohemi në profile pune të tilla që të fitojmë një lloj respekti nga një grup njerëzish. Në momentin që disa prindër mund të kenë humbur vendin e punës dhe të jenë pa punë, mund të kenë pikërisht të parahati kaq të madhe emocionale midis jo vetëm çfarë do ndodhë të ardhmen, jo vetëm si do siguroj unë bukën për fëmijën tim, për familjen time, por edhe çfarë ndodh me mua, çfarë vlere kam unë si njeri në kushtet kur unë nuk jam në punë, unë nuk jam ajo që kam punuar gjithë jetën të jem, sepse erdhi e tillë situata ku unë s'mund të jem. Dhe unë besoj që prindër të tillë nuk ka vetëm një, janë disa, pavarësisht se unë vetëm me njërin prej tyre pata kontakt. Dhe ajo që dëshiroj të them këtyre prindërve është që pavarësisht se ne na është kërkuar të jemi në jetë dikushi, në term pak i papërcaktuar dhe enigmatik dhe ankthsjellës, kjo nuk do të thotë që të qenit në shtëpi pa punë, jo se zgjodhe, po se kështu erdhën dhe thana, të bën pak vlerë si njeri, të bën jo një dikush si njeri, padyshim ti je dikush, një dikush shumë i rëndësishëm për veten tënde, një dikush shumë i rëndësishëm për familjen tënde, për fëmijët e tu. Vlerat e tua nuk lidhen ekskluzivisht me pasjen e një vendi pune, por lidhen me ato buzëqeshin që jep mëngjes fëmijëve, me kujdesin që tregon për ta, me merakun për mbarvajtjen e tyre në shkollë, me edukimin jo vetëm për gjërat e shkollës, por edhe për edukimin e tyre si njerëz. Ndoshta ky është një moment që ne të jemi mirënjohës ndaj gjitha nënave, gjyshteve, grave, që nuk munden të punojnë për shumë arsye dhe ne mund të përdorim shpeshherë termin pejorativ shtëpiake, sepse ato mbajnë mbi supë një peshë shumë të madhe. Kujdesi për familjen, qoftë edhe punët fizike që duan kohën e vet, kanë koston e tyre. Nuk i bën njerëz më me pak vlera, janë njerëz po aq me vlera sa ata që punojnë në zyra të rëndësishme. Më vjen keq për ata që mund të kenë humbur vendet e punës, por jam e bindur që rritja e tyre si njerëz do i ndihmojë të përballojnë çdo lloj sfide, edhe humbjen e vendit të punës, edhe fëmijët. Në kjo periudhë nuk do mbajnë në mend se çfarë mësuan në fizik, matematik apo histori, po do mbajnë mend se si prindrit i udhëhoqën dhe u kujdesen për ta në këtë periudhë karantinimi. Janë pikërisht vlerat e tua si prind që e ndihmojnë fëmijën të përballojë me sukses këtë lloj situate të vështirë. Një sfidë tjetër që prindrit kanë hasur këtë kohë ka qenë edhe mësimet online. Dhe sigurisht ka prindër që kanë 2 ose 3 fëmijë dhe situata bëhet shumë intensive, shumë e komplikuar dhe shumë kërkuese dhe sfiduese. Për këta prindër, ajo që unë do të thoja është që ju nuk jeni mësues, ju jeni prindrit e atyre fëmijëve, dhe si të tillë është shumë i qartë pozicioni juaj. Natyrisht
Askush nga ne nuk mund të bëhet mësues për 3-4 javë izolim. Ne kemi profesione të ndryshme, jemi njerëz ndryshëm. Në këtë situatë mund të ndihmojmë fëmijët që ata të mësojnë se si të mësojnë, pa vënë theksin dhe ke stresi që ne si njerëz të rritur po përjetojmë për të hapur kanale në YouTube për të kuptuar problemat e ndryshme të matematikës. Nuk mendoj që është rasti për të bërë kjo. Nuk ka rëndësi nëse fëmia juaj nuk e bëri problemin e matematikës apo të fizikës. Është okay të mos ta bëj. Është më e rëndësishme se si ruhet dhe ndërtohet marrëdhënia me ju, sesa të bëhet detyra që t'i çohet në foto mësuesve. E di që kjo është shumë e rëndësishme dhe është e rëndësishme, por në këto rrethana ju si prindër jeni shumë më të rëndësishëm. Mirëqenia juaj si prindër është shumë e rëndësishme. Kujdesi juaj për fëmijën tuaj është shumë e rëndësishëm sesa detyrat e matematikës, që do vi një moment që fëmia juaj do i mësojë. Si po na prek kjo situatë? Cilat janë vlerat e secilit prej nesh që po cënon? Kjo situatë po na prek duke shtuar lodhjen shumë në kushtet e shtëpisë, sepse qoftë për prindërit që nuk punojnë, qoftë për ata që punojnë online, dita është bërë shumë më sfiduese. Paralelisht duhet të kryejnë detyrimet që kanë, duhet të kujdesen për shtëpinë, duhet të vrapojnë bëjnë pazaret në orarin e caktuar, duhet të kujdesen për detyrat e fëmijës. Kjo gjë prek se na bën të harrojmë se cilët jemi dhe çfarë qëllimesh kemi në jetë. Ka një lloj regresi do ta quaja, sepse duket sikur shumë janë kthyer në kushtet e mbijetesës, që luftojnë vetëm për të përballuar ditën dhe jo për t'i dhënë kuptim ditës. Kjo është një nga dëmet më të mëdha që unë mendoj që ka ndodhur në këtë kohë. Në fakt kjo është shumë e rëndësishme dhe doja që të fokusoheshim pak gjatë bisedës edhe se ku duhet mbahemi në mënyrë që mos cënojmë vlerat që kemi si individ, familje apo edhe si shoqëri gjatë kësaj periudhe. Secila familje në fakt ka dinamika personale dhe ndoshta mund ta kem pak të vështirë të përgjigjsoj, megjithatë po bëj një tentativë, duke thënë që në çdo familje, në çdo shtëpi e vogël e madhe, me dritë pas shumë dritë, ka gjëra të bukura, ka cepa të bukur, ka momente të bukura, ka njerëz të bukur, ka buzëqeshje të bukura. Këto janë ato gjëra që ne s'duhet humbasim dhe në fakt këto janë ato momente që na ndihmojnë të shërojmë ose të ulim nivelin e stresit, të hormonit të stresit që kemi në gjak. Duhet pranojmë që situata është stresuese. Ka sjellë një lodhje shumë të madhe tek të gjithë, sepse fëmijët me aq energji që shijojnë të dalin të vrapuarin, kontaktin me shokët në shkollën, të mbahen në shtëpi, natyrisht duhet pranojmë që bëhen të vështirë të menaxhohen dhe nuk kanë faj. Nga ana tjetër, prindërit që mbajnë kaq shumë stres e kanë shumë të vështirë të menaxhojnë gjithmonë me sukses situatën. Dhe këta nuk kanë faj. Dhe në këtë situatë ku ndodh një përplasje pa fajtor, përplasja ndodh dhe këto ne nuk i shmangim dhe duhet të them prindërve që nuk është qëllimi që ti t'jesh perfekt, nuk është qëllimi që ti mos bësh gabime. Qëllimi është që ti t'jesh njeri, që ti t'jesh njerëzor, që edhe po gabove të përpiqesh ta riparosh gabimin. Që edhe nëse i bërtitë fëmijës tënd, është e rëndësishme ti thuash më fal. Kjo që ti bëre u ndos të gjithëve. Më ndihmo ta pastrojmë. Unë reagova sepse ndihem shumë i stresuar për shkak të gjithë kësaj situate, por kjo nuk është faji jot. Pra ndihmon fëmijën të jetë pjesë e gjithë dinamikës dhe vlera që s'duhet humbur është familja. Është të qenit pjesë e një familje. Në këtë situatë apo në situata të tjera shpresoj më të mira që mund të kemi. Kjo është vlera kryesore që unë do të ngulje mos të humbasi. Një vlerë tjetër shumë e rëndësishme është që çdo përvojë ta kthejmë në një moment të rritje. E sigurt është që kjo periudhë ka leksionet e veta brenda për secilin nga ne, për çdo familje. Ndoshta ky është një moment që çdo familje të nxjerrë leksionet e veta, ndoshta për ditë, për natë, para se të flenë, të gjejnë momentet më të bukura të ditës dhe të mbajnë kalendarin e kujtimeve të bukura të karantinës. Nga nuk është e thjeshtë që të përballosh këtë situatë për asnjë prej nesh, ndër të lutem, nëse mund na thuash edhe disa këshilla të tjera praktike nisëm nga situata për të cilat ke dëgjuar apo ke hasur, që mund të ndash me dëgjuesit tanë, si neve mund të vazhdojmë të ushqejmë apo të kultivojmë vlerat tona në këtë situatë, por edhe përtesa, jo vetëm lidhur me COVID-19. Keni parasysh kur hipim në avion dhe stewardesat na japin këshillat, dhe një nga këshillat e para që jepet për maskën e oksigjenit është vendosni vetes suaj maskën e oksigjenit dhe pastaj vendosini të tjerëve rreth jush. Kujdesi për veten i prindërve do bëj që të jenë më mirë dhe më qetë me fëmijën.
Çdo prind, çdo njëri nga ne, natyrisht që ka gjëra që e bëjnë të ndihen mirë. Për disa mund të jetë filmi, për disa mund të jetë kërcimi, për disa mund të jetë një leve letra me fëmijën ose një tavëll domino. Për disa mund të jetë vizatimi me fëmijët. Pra, për secili nga ne mund gjejmë gjërat që ne na pëlqen të bëjmë. Dhe gjërat që ne na pëlqen të bëjmë do na ndihmojnë, do na udhëheqin. Që të vërtet gjatë ditës të gjejmë momente të vogla, të tensionuese, të çliruese. Një gjë shumë e rëndësishme mendoj unë për të bërë dhe ndihmuese është të folurit për emocionet. Të folurit nga ana e prindit për emocionet, vizatimi i emocioneve nga ana e prindit dhe ftesa që prindi mund të bëjë fëmijës që të njëjtën gjë të bëjë fëmia. Përmes kësaj teknike po e quaj unë, vizatimit të emocioneve, vizatimit të ndjesive, prindi jo vetëm që mëson të shkarkoj vetë përmes vizatimit, por i jep dhe një model shumë të mirë fëmijës se si të shkarkojë dhe fëmia emocionet e veta dhe t'u jap zë atyre. Rutina e qëndrueshme është një këshill tjetër që mund t'jap në këto rrethana, për te këshillave të tjera që gjenden dhe në website të ndryshme apo revista të ndryshme që brenda këtyre mundësive mund bëhen ca aktivitete sportive që janë vërtet çliruese dhe tensionuese. Faleminderit për bisedën Anila, të dashur dëgjues, shijojeni familjen tuaj, komunikoni me njëri tjetrin, mbështesni fëmijët tuaj, e ndërkohë do të shihemi nesër me një tjetër temë. Deri atëherë, ju takosh.